Agjerimi në pamjet të jashtme është distancim, është privim, është largim nga një jetë normale, nga disa veprime normale, kjo tashmë dihet, dhe kjo është pjesa e dukshme e agjerimit. Por Zoti në përmjet filozofis largimit nga diçka fizike, nga diçka normale, tenton nëtonë të qoj kriesën e ti njëriut dre diçka e që është më e rënsishme, më thelpsore, më esenciale për këtë njëri. Pra ashtu si shë njëriju distancojët për një kohë relativisht të gjatë, unë të zjasi mbi 12 orë deri 7 orë më varsit të kohës, kjo njeri duhet të mendoj, duhet të reflektoj me vetën e ti, nëse unë ka mafësi të distansohme dhe nga disa gjëra tjera, që janë shumë jetike, shumë esenciale për, për jetën time. Gjëja kërësori që kur kërë flasim për përjetimin e agjerimit, është që njeri ju, si të mos në ditë të parët agjerimit, dhe ne jemi në ditën e dytë, përjeton një farë gjendje pak interesante, është një dalje nga jo, rutina e përdiqme, përdiqme, përdiqme do zdo një farë dhimbje koke, një farë lodhje trupi, dhe kjo zjatë ditët e para, pas të dalë nga dalë fjellon e normalizohet dhe futësht në një botë komplet tjetër, Sikur nuk ke jetuar as njëherë një, një mëtë muaj tjerë dë vitit. Kjo është pjesa e dukshme, kjo është përjetimi i dukshme fizik, por thashtë synimi është që përtej për tej i fizikës, përtej të dukshmes të mërim në disa përjetime që janë janë shumë të rëndësishme, ndoshta rreth tyre do të diskutojmë sonte. Ë agjerimi profesor konsideron ndryshe edhe si një rikthim. Rikthim njeriu tek Zoti mbi të gjitha një herë, sepse rutina e përditshme e e merr atë njeriu edhe pse ka shumë forma që njeriu mund ta shfaqë adhurimin e tij ndaj Zotit. Ky lloj rikthimi tek Zoti si do të apërjeton të besimtari në këtë muaj të begatë të Ramazanit? Faktikisht njëri u është një u që në momentin që lindë, dhe në momentin që vdes, përsa i përket kësaj bote, pasa u thimi vazhdojnë, por i njanë ka disa regula e, tjera. Në këtë u thim, e, shumë pak janë njerëzit që të cilët ndalen dhe reflektojnë, sepse natyra e jetës të cilën në jetojmë është e tilë, që në ashtynë gjithmonë për para, angajimet janë shumëta, halët janë shumëta, shpesherë njeri ju në shëqërinë... Edhe për humët, më të themi. Për humët, realisht, në shëqërinë e tjerve, si të në kohë në cilën në jetojmë që kemi shumë pak kohë të rrimë me vetën tonë, Dhe mua aty ku kuna dukës se po rrimë me vetën ton, faktikisht në simi me vetën ton, ne jemi me, me një telefon i cili në, në ka hapur tashmot gjithë kufit e botës dhe vetëm vetë vetëja nuk jemi, në këtë rukëtim, shumë e nevojshme që njëri ju të ndalit, her pasere, të reflektoj, dhe faktikisht lindja djelit, përëndimi, rënja para gjumit, zimin, gjithë tojnë momente shumë interesante, shumë intime nëse njëri ju diti shfrydzoj, sepse i shërben ati i qëllimit të, të reflektimit, të ndaljes dhe të shkëputit sa do pak nga, nga përhumbja. Agjerimi dhe Ramazani vinë si mekanizm shumë i madhë, jo i shkurë të rënë ko, po një ko 30 dit, 29 o po 30 dit, për gjdo dit duke e nëzirë njëriun nga rutina dhe monotonia e përdiqme, pikrisht për të ndihmuar atë të kryje këtë dimension ka që të rënsishmë në rukëtimin e ti e drejt destinacionit ku është nisur, pra të mundsoj njeriu të rikthimin, rikthimin tek Zoti, krijuesi i tij, rikthimin tek vetja dhe forcat e saj, qëllimet, vlerat e saj, edhe kjo është ndoshta qëllimi bazë i, i agjërimit dhe i Ramazanit, pra të frenoj pak vrullin e jetës, shpetsin, të ndal shpejtësinë, ta nxjerr njeriu pak nga ato rutinat monotonike të përditshme, të jap atij një shans më të tepër të rri me veten e tij, të rri me Zotin e tij të shikoj që farafësish ka kënjëri, si mund ti përdori për mirë këtë aftësi dhe të reflektoi si krijesë përpara krijuesit dhe nuk ka e, dobi tjetër përveç se lartësimin e njeriu. ë marr nga fjala jote profesor në momentin kur thënë njeriu duhet të rikthehet. Ky është një rikthim. Një rikthim nëpërmjet reflektimit pra, nuk është thjesht një rikthim i paorientuar. Nuk është një rikthim që njeriu thjesht ndryshon rutinën e përditshme, por ai tashmë ka një derë ku troket nëpërmjet reflektimit për të reflektuar ndoshta mbi disa fenomenet të rëndësishme tjetës, përso, kush mund të ishin ato uh, momentet të rëndësishme njëtë në njëri jo që kemi nevoj të reflektojmë në për diqëmëri? Uh, mirë që përdojë termin rikëthim, sepse këthimi është të këzoti. Edhe aji që, bes, që beson dhe aji që nuk beson të gjithë e din që ka një disinacion që, që nuk mund të shmangën ati, por në flasim për një rikëthim me vëndet dhe me reflektim. Faktikish ka disa stacione njëtë në njëri jo që e mundsojnë atë të, të rikëthehet dhe të reflektojnë. Pastaj ka njërës që reflektojnë dhe marim simin ka të tjerë që vazhdojnë përsëri për humbjen në rukëtimin e tyre.